Da jemi bashkë me qitë rusën të eme, që 55 vjetë. Qëli u konë momenti ma i mirë në këto 55 vite martesë? Valaj, për mu momenti ma i mirë kër ju martu. A, ke posë të vështirë mja morë zemrën, dhe i sa jeni... Vështirë e këmë posë që se këmë posë që... Një zemrën ki që shmja dojnë që s'kujtë. Keni ardhë prej Prishtines me vizitu Ferizojnë edhe na ju pomë të bë foto. Që sa ku jeni bashkë? Cila e shkon këshilla juve për rinin që me vazhdu jetën që shtu t'lumëtur si ju të? Na jemi bashkë me qitë rusën të eme që 55 vjetë. Që 55 vjetë? 55 vjetë. Cili u konë momenti ma i mirë në këto 55 vite martesë? Valaj, për mu momenti ma i mirë po ku ju martu. Kur jeni martu? Po. A e ke gjithë vetë apo me mëse që shënë konë këtë në hëndë? Ja, valla, si, e kemi gjithë bashkë që një që që shënë tuk i kafe me një shoqët soj, edhe po kemi vazhdu një një vjetë gjithë dy, masa një imi martu, edhe pas martesës knasia me më modhe ku në kanë gjithë mitë. A e kanë posë fështirë familjarë të ju me u pajtu për lidhjën e ju këtë e posë, për asyush që atëherë u konë pak ma problem që ja, me që i potin e jitës vetë. Ja, s'ka posë, në kontra zi, e kemi posë për krajën maksimale në të dy onët edhe kush nuk e ka shtru këtë si temë. Edhe tash, unë me ndrej që me shtru këtë temë, a pajtuën, a s'pajtuën, është absurd, për asyush se tash i kanë të gjitha mundësitë, edhe të shkollimit, edhe të arktimit, prandej nuk ka arsye, jo për qëjmësit, jo s'pi qëjmësit, kështu që edhe në bisedat që i bën të ime njerëz, po është mirë mirë i këty, njësë ato kanë qenë relikte të vjetra cilat, po nuk kanë njën pasoja të bashkëshortet. Apo këptën, sidomos për femna, ka qenë katastrofa ja, për arsye se apet moshkujt një di, ama emla s'ka dit ku për shkon, në putën. Kështu që tash mi përmenë ato senë që ka ndohë para 70 vjetë, u më ndoj që nuk ja vlen me diskutuar. A, ke posë të vështirë mja morë zemrën, dhe i sa jeni... Vështirë e këmë posë që se këmë posë që... Një zemrë e ki që shmja dojnë që s'kujtë. Që shjo... Cila ke fjolla atina që ty të boni për viti? A e kujton? Valar, se di. Po, unë në 19 vjetë i kom pasë, shumë e ri, e njerë ma shkollës mesme. Dhe e pasë një siguri, se atëherë së kom bashkëtë. Ska pasë asë telefona, asë informata, asë unë e prej artën prej pesë, këta ka qenë Prishtina të ka lopi, ska qenë po një parë siguri e një parë sinceriteti, në krejtë komunikimin edhe që ajo më ka bo që nuk kom pasë shumë dilema. Qëfar këshile ja u kishit jep qifteve të reja të e posë parasysh që puko shumë divorce? Qila ishko në këshila juj që me mbojt një qef? Po, vetë martesa që kryohë, du të mu kryohë në pasë të respektit edhe tolerancës, nëse s'ka respekt, tolerant shumë aspekte, atër ajo nuk mundet me funksionu. Mitë mujnë me qenë, po martesa si martes e ka që ato bazë. Dashnia bëhet në bazë tolerancës edhe respektit. Se dashnia si dashni nuk ka në e farë efekti kur si janë ato dyja komplet. Unë e menaj. Faleminderit shumë për... Sa për këtë divorceve, këtë biseda që i bënë, në më dhënë dhët me theksu që martesa nuk është veç akt të po du, pa ajo është një farë betimi që po dënë më bo familje. Më kryu familje, më kryu pavarësin tonë e familje, më kryu fëmijt pasas e tu. Kështu që lehtësia me cilën ndëgjëj, se nuk ka shumë të na në dhënë shkurëzime, por lehtësia me cilën dikush letë për shkurëzimet, unë mendoj që nuk është me vend, për arsye se kur lidhin një qift edhe vendosin më bo shtëpi edhe më bo familje, atëherë ata duhet shkojnë deri në fund, ta qojnë deri në fund edhe dashninë, edhe respektin, edhe respekti për fëmi, sidomos kur kanë fëmi, e jo, më do për shenit cilat nuk jënë. Është me parime,
kështu që thot, duhet më martu, duhet me kriju familje. Ata që martu, më, mi unë mu sa ma shumë që me kriju bazë. E ta shtena shteti së funksionon nësi baza, po familjarë, edhe këtë rrethi që sile rrëth 2-3 është mi unë mu. Edhe ata mu me qenë ma bashkë, edhe mi u pasë sukses martesa. Ndryshe martohen e divorcohen, ajo, nëse nuk je, nuk donë mu martu, s'marto është, ashtë jo shumë ljetë. Ashtë edhe dikuj si kësha thonë mu martu me zarë. Zdojnë, e vendosë dhe në mu martu, apo, edhe s'marto është, shumë ljetë. Ama kjo është adorus që të na, mu martu dhe fëmijë, neve na dhëmë këtu, mu shumë pak. Falim derit shumë për juve. Ajde, kalofshin.